rëmjen e 22 marsit të vitit 2019, teksa ishte ulur në një lokal, u ekzekutua me plumb në kokë avokati Ravik Gurra. Ngjarja ndodhi në Elbasan, në qytetin që për vite me radhë ka mbajtur rekord për kriminalitetin. Në qytetin që sot ka numrin më të lartë të prokurorëve të mbrojtur. E pikërisht aty, krimi goditi me forcën më të ashpër një përfaqësues të sistemit të drejtësisë. Dhe nuk e goditi për hesapet e tij, por për shkak se ishte pjesë e këtij sistemi, pra për shkak të detyrës. Sot, kur kanë kaluar më shumë se 4 vite nga ajo ngjarje që u hetua nga prokuroria për krime të rënda, e më pas i kaloi SPAK, ajo ngjarje mbetet pa autor. Grupi hetimor ka ende në dorë pamjet e një kamere sigurie ku shfaqet autori, por vetëm kaq, asgjë më shumë. Ai person as sot nuk është identifikuar. Me arsyetimin se pamjet nuk janë të qarta, dosja e vrasjes së një njeriu që i përkiste sistemit të drejtësisë vijon të qëndrojë në sirtaret e institucioneve të drejtësisë. Ajo ngjarje ishte një dëshmi se si krimi godet me gjitha shpërsinë e tij dhe sa serioz është kur kërcënon. Edhe avokatët, ashtu sikur se prokurorët dhe gjyqtarët, janë pjesë e sistemit të drejtësisë. Por në 25 vitet e fundit, sistemi i drejtësisë është sulmuar nga të gjitha drejtimet. Është përballur me akuza, me kërcënime, por persona të caktuar, pjesë e tij, kanë qenë edhe objekt atentatesh. Vrasjet e njerëzve të drejtësisë janë konsideruar gjithmonë si atentate mafioze dhe dosjet kanë përfunduar duke u mbyllur me siglën pa autor. Më të vështirat për t'u zbardhur, atentatet ndaj avokatëve, prokurorëve e gjyqtarëve mbeten edhe më të rëndat në sytë e qytetarëve. Që nga viti 1999 e deri më sot, janë vrarë në atentate tipike mafioze që vijojnë ende të jenë të pasbardhura, 4 njerëz që kanë pasur lidhje direkte me sistemin e drejtësisë në vend. Një vajzë prokurori, kryetari i dhomës së avokatisë, një gjyqtar dhe një avokat kanë humbur jetën në sulme, për të cilat nuk është arrestuar ende askush. Sulmet kanë qenë drejt për drejt ndaj tyre, por edhe ndaj familjarëve. Ashtu siç ndodhi me studenten 21 vjeçare, Kozeta Hyseni. Më 19 shkurt të vitit 1999, ajo u gjetë masakruar në qytet Studenti, në Tiranë. Kozeta Hyseni, vlonjatja që vazhdonte studimet në degën gjuhë letërsi, është gjetur e masakruar pranë kinoklubit të qytet Studenti mëngjesin e 19 shkurtit të vitit 1999. Vrasja e Hysenit u cilësua si një hakmarrje ndaj teatrit, pasi ai në atë kohë ishte prokurori i Vlorës. Një ngjarje e bujshme tronditi kryeqytetin mbrëmjen e 21 shkurtit të vitit 1999. Një nga juristët më të njohur, kryetari i dhomës së avokatisë, Kleanthi Koçi, mbeti i plagosur rënd pas një atentati që u organizua ndaj tij. Mjekët dan shpresa për jetën dhe e nisën atë për kurim në Itali. Por pas disa minutash fluturim, Kleanth Koçi ndroi jetë nga një atak në zemër me 28 shkurt. Para se të vdiste, kur policët i kishin treguar atij disa fotografi, përgjigja e avokatit ka qenë: "Do t'ua tregoj kur të dal nga spitali." Magistrati i çështjeve civile në gjykatën e Vlorës, Skerdilajt Konomi, humbi jetën pas një shpërthimi që ndodhi në makinën e tij më 9 shtator 2011, teksa gjyqtari shkonte në punë. Ai mbeti i vdekur ndërsa pistat kryesore të hetimit ishin vrasja për detyrën dhe konfliktet e pronësisë. Prokuroria e krimeve të rënda rihapi hetimet në vitin 2013, pasi ishte vlerësuar e nevojshme rihapja e dosjes me anë të rivlerësimit të provave që ndodhen në fashikull. Ekzekutimi me eksploziv në makinë i gjyqtarit të Vlorës, Skerdilajt Konomi, edhe pse u hetuar për një kohë të gjatë, mbeti pa autor. Pas dëshmisë të penduarit Artan Tafani, rreziku që u kanoset njerëzve të drejtësisë doli sërish në skenë në mënyrën më të frikshme. Ai tregoi planet serioze që kishte pasur Laert Haxhiu me grupin e tij për të vrarë 2 prokurorë dhe një avokat. Vrasje që nuk u realizuan për arsye të ndryshme të vetë grupit që i shtyu për një moment të dytë, por që në fakt informacioni kishte munguar. Këto ngjarje nuk ndodhen se u parandaluan, por se në një farë mënyre ishte grupi që dështoi apo nuk veproi. Në rrëfimin e tij, i penduari Artan Tafani tregoi atentatin që po planifikoi të kryej ndaj prokurorës së SPAK, Doloreza Musabelli,
prokurorës së Lushnjës, Merita Selimi, dhe avokatit të Lushnjës, Adriatik Doga. Prokuroria Musa Belliu, e cila ka hetuar dosje të forta në SPAK, më e fundit ajo e masakrës së Urës Vajgurore, ishte vënë në shënjestrën e të fortëve të Lushnjës, mbasi kërkoi burgim të përjetshëm për dy miqtë të Laert Haxhiut, Orges Bilbili dhe Anterio Kaloshin. I kemi ndjekur. Laerti ka dashur të sulmoj Doloreza Musa Belli, pasi ishte prokurore e çështjes së tij në SPAK. Kjo prokurore kishte dënuar me burgim të përjetshëm shokun e Laertit, Orges Bilbilin dhe Anterio Kaloshin. I kemi mbajtur në vëzhgim dhe familjarët e tyre. Laerti pretendonte se nuk ishte lidhje me ngjarjen dhe se kjo prokurore po i bënte gropën. Aty u fiksua që ta vriste prokuroren ose ndonjë njeri të afërm të familjes. I kemi bërë foto prokurores, burit, avokat dhe fëmijëve. Laerti tha se fotot e fëmijëve duhet më parë t'ia nisin burit të prokurores për ta parë se çfarë ndikimi dhe reagimi do të sillte. Ti bënim një lloj presioni. Faleminderit zoti kryetar. Prokuroria tashmë është marrë në mbrojtje nga policia me kërkesë të kryeprokurorit të SPAK, Altin Dumani. E po ashtu në ruajtje të posaçme është marrë dhe familja e prokurores Musa Belliu. Deri më tani, në strukturën e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, janë marrë në mbrojtje dy gra gjyqtare dhe prokuroria Doloreza Musa Belliu. Por plani për të vrarë prokuroren e SPAK pasonte një tjetër plan që ishte thurur më përpara, që kur dosja i kaloi Musa Belliut, pasi prokuroria e Lushnjës, Merita Selimi, shpalli mos kompetencë. Sipas dëshmisë së Artan Tafanit, në fakt Laert Haxhiu, mlefin më të madh, e kishte me prokurorën që shpalli mos kompetencën, duke ja kaluar hetimet SPAK-ut. Nëse dosja do të qëndronte në Lushnjë, grupi mendonte se do e kishte më të lehtë që të ndërhynte. Por deri në SPAK nuk mund të depërtonin dot. E për këtë arsye, Laert Haxhiu kishte planifikuar edhe vrasjen e Merita Selimit. Aktualisht ajo është e shkarkuar nga shkalla e parë e vettingut, por vjen të ketë statusin e magjistratit për aq kohë sa nuk është shprehur apeli. Selimi ishte prokuroria që hetoi Laert Haxhiun, Orges Bilbilin dhe Anterio Kaloshin për masakrën e vitit 2017 në Lushnjë, ku mbeti i vrarë Zamir Latifi dhe Jurgen Hoxha, ndërsa u plagosën Bujar Turku dhe Marius Xhepexhiu. Pas dy viteve hetime, Merita Selimi shpalli mos kompetencën duke sjell dosje ndaj tre të pandehurve në SPAK. Prokuroria e Lushnjës në muajin korrik 2023 u shkarkua nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Çështjen e ngarkim të grupit Laert Haxhiu e mori në dorë prokuroria e SPAK, Doloreza Musa Belli. Ajo kërkoi burgim të përjetshëm, ashtu sikur se edhe vendosi gjykata për Orges Bilbilin dhe Anterio Kaloshin. Ndërsa Laert Haxhiu është ende në fazë gjykimi, duke qenë se çështja për të u veçua. Ndërkohë, i penduar Jartan Tafani ka treguar se grupi Laert Haxhiut kishte planifikuar edhe vrasjen e avokatit Adriatik Guri. Avokati kishte shpëtuar një atentati në tetor të vitit 2021, ku kishin marrë pjesë Laert Haxhiu, Artan Tafani dhe Lulzim Spahia. Artan Tafani dëshmoi në prokurorinë e Elbasanit se e gjithë logjistika për vrasjen e avokatit Adriatik Guri ishte bërë gati, por kur do të qëllohej drejti, a ishte takuar me një fqinje, çfarë ka detyruar grupin e vrasësve të tërhiqen për të mos shkaktuar viktimat pafajshme. Në rrëfim, Tafani është shprehur se u vendos të pritej, por avokati ka hyrë brenda në shtëpi dhe nuk doli më. Vrasja e tij u anullua duke e shtyrë për një moment të dytë. Të dhënat zyrtare të Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe atij gjyqësor tregojnë se në sistemin e drejtësisë më të rrezikuar ndihen prokurorët se gjyqtarët. Tet magjistrat argumentuan para Komisionit të Mbrojtjes së Prokurorëve gjatë vitit 2022 se u rrezikohej jeta. Një nga këto kërkesa ishte për herë të parë, ndërsa 7 të tjerat kërkonin zgjatjen e afatit të mbrojtjes. Një nga rastet e shqyrtuara është vlerësuar me urgjencë. Kjo për arsyen se kërcënimi ndaj një prokurori kishte qenë i çastit, e ndër të gjitha kërkesat bie në sy Elbasani. Ka numrin më të lartë të magjistratëve të mbrojtur, konkretisht 5 prokurorë. Kryeprokurori Elbasanit, Kreshnika Jazi, duke folur për emisionin Gjërat Tona, thot se të gjithë prokurorët janë marrë në mbrojtje për shkak të detyrës. Rastet kanë qenë të ndryshme që lidhen me, por për shkaqe të ndryshme, por gjithsesi në çdo rast të gjithë prokurorët, paktën flasim për prokurorin Elbasanit, janë mbrojtur për shkak të detyrës, pra për shkaqe që lidhen me ushtrimin e detyrës dhe të funksioneve. Dhe jo për shkaqe të tjera, për shkak të natyrës personale, pra vetëm për shkak të detyrës.
Pas dëshmisë së të penduarit Artan Tafani, në këshillin e lartë të prokurorisë, u zhvillua një takim mes krerëve më të lartë të institucionit ligj zbatues. Pas përfundimit të mbledhjes, kreu i KLP-s Alfred Balla tha se në takim u fol për një bashkëpunim mes institucioneve, i cili do të jetë periodik edhe në vazhdim, duke konfirmuar se u diskutua edhe për kërcënimet e dy prokurorëve nga grupi i Lajert Haxhiut. Prokuroria ka Komisionin e Mbrojtjes së Prokurorëve dhe çdo prokuror që ndjen veten të riskuar, të rrezikuar, qoftë fizikisht, personalisht apo edhe për familjarët e tyre, kanë të drejtë të drejtohen në këtij komisioni dhe në mënyrë të menjëhershme, nëse janë kushtet dhe kriteret ligjore që caktohet mbrojtja. Lorenza Musabelliut po i është caktuar mbrojtje, edhe prokurores Merita Selimi. Në avokati nuk pare nga ne, por ka drejtë çdo qytetar, po dhe person publik të kërkojë mbrojtje. Doloreza Musabelliu e ka procedurën ndryshe nga KLP-ja. Prokuroria Merita Selimi varet nga KLP-ja, kurse vendimi i Këshillit të Ministrave për prokurorët e strukturës posaçme, pra CPAK-ut, është i ndryshëm, kështu që në momentin që vlerësohet që ka rrezik, i caktohet mbrojtje i menjëhershme, pastaj mbledhet komisioni. Mendoj që baza ligjore, ligji dhe vendimet e Këshillit të Ministrave janë të plota për mbrojtjen e prokurorëve, gjyqtarëve, gjithë personave të drejtësisë. Kodi penal i mbron veçanërisht si së bashku me personalitetet e larta, por vend për përmirësime dhe ndryshime ka. Një nga bisedat që kemi bërë dhe me ministrin ishte pikërisht mundësia e ndryshimit apo e përmirësimit të vendimit të Këshillit të Ministrave pra për këtë qëllim. Ndërsa ministri i brendshëm, Tavlan Balla, paralajmëroi se autoritetet e sigurisë po mendojnë të ndryshojnë strategji për mbrojtjen e magistratëve, duke rritur rolin e shish dhe duke bërë disa ndryshime që të reflektojnë mbrojtjen që ligji u jep. E vërteta është që kur bëhet fjalë për Prokurinë Speciale Antikorrupsion dhe Gjykatën e Posaçme, do të ketë një vëmendje më të shtuar, sepse ligji ja ka dhënë këtë vëmendje. Dhe tjeni të sigurt që se cila nga institucionet e varësisë së ministrisë që unë drejtoj, qoftë policia e shtetit, qoftë garda republikës, do të rrisin, le të themi, masat e sigurisë për të garantuar që këto institucione të bëjnë detyrën e tyre. Mos harroni asnjëherë që kur draftoi apo miratoi reformën drejtësi, kemi thënë që kjo reformë do të shkaktoj dhimbje, dhe këto dhimbje po i shkakton edhe te krimi organizuar me goditjet e fundit dhe me ato që planifikojmë të realizojmë në ditët apo javët në vijim. Dhe sikurse ka ndodhur edhe në vende tjera, na duhet të mësojmë nga gabimet e të tjerëve për t'i parandaluar. Dhe vërteta është që rasti në fjalë është një rast që ne duhet kishim pasur informacion dhe në këtë diskutim që kemi bërë sot kemi rënë dakord që në disa prej takimeve periodike ne do të ftojmë edhe drejtuesen e shishit për të pasur informacion. Artan Tafani ka rëfyer se Lajert Haxhiu kishte futur në listë për të vrarë të gjithë personat që ishin pjesë e bandës së Aldo Bares dhe këdo që shoqëroi me familjarë të personave që ai kishte vrarë më parë dhe interesohej në polici për fazën ku ndodheshin hetimet. Tafani ka treguar me detajet para prokurorisë së Elbasanit për vrasjet e kryera prej tij dhe antarëve të tjerë të grupit të Lajert Haxhiut. Për ekzekutimin e biznesmenit Çajup Selimi në Tepelen më 1 qershor të vitit 2021, në hyrje të pallatit ku banonte, Tafani ka deklaruar se janë paguar 50.000 euro. Për vrasjen e tij kanë bashkëpunuar 6 persona. Unë së bashku me Lajert Haxhiun, Elisiano Abedinin, Lurzim Spahin, Ligora Moçkën dhe Bujar Abedinin kemi ekzekutuar në shkallë dhe një palati, Çajup Selimin, porosin e kishte marrë Lajert Haxhiu, ku me sa mbaj mend, i është paguar 50.000 euro. Elisiano Abedini dhe Bujar Abedini ishi njerëzi që në mbani në kontakt për lëvizjet e Çajupit. Unë kam marrë 25.000 euro. Një dit pasi kryen këtë vrasje, ata udhëtuan gjatë natës drejt Korçës për të vrarë një tjetër person, po me porosit Lajert Haxhiut. Më 2 qershor, ekzekutohet Fridman Xhaferaj. Si pas dëshmisë Artan Tafanit, Xhaferaj u vra sepse kishte kërcënuar kushëririn e ti
Laert Haxhiun, se nëse ky i fundit nuk e ndihmonte për ta nxjerrë nga burgu, Friedmani do të fliste për krimet që Haxhia i kishte kryer, si dhe për vendin ku ai fshihej. Kërcënimi se Friedmani mund të fliste nëse Laerti nuk e ndihmonte, nuk është pritur mirë nga Laert Haxhiu. Këtë mesazh Friedmani ja kishte çuar kushëririt të tij, përmes avokatit që shkonte çdo muaj e takonte në burg. Avokati ja ka përcjell Haxhiu dhe që në këtë moment ai ka filluar të dyshojë mbi besnikërinë dhe qëndrueshmërinë e Friedmanit. Sipas Tafanit, Laert Haxhiu e kishte ndihmuar Friedman Xhaferaj që në gjykatën e lushnjës t'i ndryshoi masa e sigurisë nga arrest në burg në arrest shtëpie dhe më njëherë kishte nisur planin për ta vrarë. Trupi i viktimës në atë kohë u gjet 12 ditë më vonë në rezervuarin e Gjançit. Për këtë vrasje morën pjesë 7 personë. Friedman Xhaferaj është rrahur para se të vritej. Laerti kërkonte llogari nëse kishte folur dhe pse e kishte shantazhuar dhe kërcënuar nga brenda burgut. E kemi goditur disa herë, kur pa pistoletat i kërkoi falje Laertit, duke ju lutur të mos e vrisnim. Në këtë moment u qelluam me plumb paskoke, e morëm në makinë dhe e çuam në Gjanç, dhe trupin ja hodhëm në rezervuar. Krye prokurori Elbasanit, Kreshnik Ajazi, tregoi se Artan Tafani ka qenë në hetim për vrasjen e Alban Semakut para se të kryente grabitje në Tiranë. Ky personi i tim ka qenë që në momentin e parë një ndër personat e dyshuar për njërin nga ngjarjet kriminale të që janë tashmë objekti i këtij hetimi për ngjarjen e tetorit të vitit 2021, në cilën mbeti i vrarë shtetasi viktima Alban Semaku. Pra ka qenë që në momentin e parë në veprimet e para hetimore të kryera me në bashkëpunim me shërbimet e policisë gjyqësore pranë drejtorisë vendore të policisë Elbasanit, ka qenë një ndër personat e dyshuar për këtë ngjarje dhe që në veprimet e para hetimore është arritur të identifikohet si person dhe të kryen veprimet të caktuara hetimore që në momentin e parë në drejtim të tij. Pra me këtë dua të them që në momentin e parë ka qenë person në kërkim për këtë ngjarje, si i dyshuar për këtë ngjarje. Ka qenë për këtë ngjarje para se të shpallën kërkim nga policia e Tiranës për grabitje apo pasi u shpall? Po, ka qenë, pra thash, ka qenë person identifikuar dhe i lidhur me atë ngjarje që në momentin e parë, pra të marrjes DNA dhe marrjes së informacionit mbi atë ngjarje, pra bëhet fjalë që në tetorin e vitit 2021. Tafani ka treguar se 4 muaj më vonë vran Alban Semakun, që sapo kishte dalë nga burgu, i njohur edhe me emrin Elton Mirmali. Ai u gjet në breg të lumit Shkumbin, pak muaj pasi kishte dalë nga burgu. Në këtë krim morën pjesë 3 persona, Laert Haxhiu, Artan Tafani dhe Lulzim Spahia. Sipas Tafanit, Laert Haxhiu i kishte thënë se Semaku ka vrarë njerëzit e familjes së tij me urdhër të Aldo Bares. Ne e dinim që ai kishte dalë nga burgu dhe konsumonte heroin. Alban Semaku në njihja herët. Atë ditë kam gënyer duke i thënë se në një vend kisha fshehur heroin. Shkova me makinë tek lagja e tij. Kemi shkuar në Peqin dhe buznjëmur jemi drejtuar tek disa ferra, duke gënyer se aty ndodhej heroina. E gjitha ka qenë një mashtrim. Kur Alban Semaku uli kokën për të kërkuar heroinën, e kemi qelluar me një plum në kokë dhe dy në trup. Ne ikëm dhe trupin e tij e lam aty në ferra. E duket se ajo që mund t'i shërbej edhe më shumë hetimeve për grupin e Laert Haxhiut, duket se janë pinet e aplikacionit Skype, të cilat u janë dhënë hetuesve nga i penduari Artan Tafani. Ashtu si kurse në dosje Metamorfoza, komunikimet në këta aplikacion, që për njerëzit e botës së krimit, e jo vetëm, është parë si i sigurt, mund të zbulojnë shumë më tepër nga çfarë ka dëshmuar i penduari. Tafani ka deklaruar se disa biseda për planifikim vrasjesh mes Laert Haxhiut dhe antarëve të tjerë të grupit janë zhvilluar në Skype. Instituti i Bashkëpunëtorit Drejtësisë është një ndër provat që parashikon burimet e provave që parashikon Kodi i procedurës penale dhe në kushtet e luftës ndaj formave të krimit të organizuar në disa raste kthehet si prova kryesore determinante decizive për të sqaruar të gjithë mënyrën e veprimit të një forme të krimit të organizuar. Pra për të identifikuar bashkëpunëtorët, për të identifikuar role, për të sqaruar role
rolet dhe pozicionet që kanë pas gjithë se cili prej tyre në një ngjarje apo në disa ngjarje për të hetuar dhe për të sqaruar rrethanat e ngjarjeve, mekanizmin e kryer së veprave penale, veprat penale, pra ngjarjet konkrete kriminale që janë kryer, pra në disa raste teorikisht dhe por dhe praktikisht bashkëpunëtori i drejtësisë kthehet në provë jo vetëm provën kryesore, por dhe provën determinate, decizive për të hetuar një formë të caktuar të krimit të organizuar. Prandaj është një instrument shumë i rëndësishëm në këtë i krijuar dhe aplikuar edhe nga sistemi shqiptar i drejtësisë penale për të goditur fenomene të caktuara kriminale, kryesisht krimit organizuar. Ndër vrasjet që ka rrëfyer Artan Tafani, dy rezultojnë të jenë kryer me pages, vrasja e Çajup Selimit dhe vrasja për gjakmarje e Albi Bashaliut. Nga veprimet hetimore të kryera, ka rezultuar se asnjë nga antarët e grupit nuk ka pasur konflikte apo njohje të drejtë për drejta me viktimat. Tafani ka shpjeguar edhe rolin e të dashurës Lajert Haxhiut, 27 vjeçares Klea Gjata, e cila sipas grupit hetimor ka qenë pjesë e grupit. Sipas deklarimeve të penduarit, Gjata është përdorur nga Lajert Haxhiu kryesisht për ta informuar në lidhje me lëvizjet e policisë. Klea Gjata është e dashur e Lajert Haxhiut. Ajo nuk ka pasur dini për ngjarje konkrete që ne kemi bërë, por ka shërbyer për disa raste që t'i informonte Lajertin. Kryesisht kur donte që të lëvizte diku vet, i kërkonte Kleas që të kalonte ajo e para me makinë në një rrugë dhe të shikonte nëse kishte apo jo postoblok policie dhe ta informonte. Në një rast kam lëvizur dhe unë me të me makinë. Ajo dëgjonte shumë biseda që ne bënim, por nuk ka qenë informuar për ngjarje konkrete kriminale. Sipas të gjitha hetimeve, dëshmive dhe veprimeve të kryera, grupi i Lajert Haxhist ka të gjitha karakteristikat e një grupi të strukturuar kriminal. Madje në disa raste edhe i tejkalon, e për shumë hetues merr për masat e një organizate kriminale. Megjithatë do të jetë prokuroria e posaçme që do e vlerësoj konkretisht në vazhdim. Hetimi dhe gjykimi pas i formave të krimit organizuar i është në kompetencën e prokurisë posaçme. Unë nuk mund ta them tani sepse kjo është çështje e konkludimit të veprimeve hetimore, nëse është krim organizuar apo jo dhe nëse është cilës formë të krimit organizuar i takon, por gjithsesi kemi qenë dhe jemi në komunikim me prokurinë e posaçme dhe besoj bashkarisht do të arrim në një konkluzion mbi këtë rrethan. Gjithsesi nëse kemi të bëjmë me krimin e organizuar, është çështje kualifikimi ligjor dhe nëse do të arrim diçka të tillë, kjo formë, ose më saktë ky kualifikim ligjor, kondicionon më pas edhe kompetencën, sipas përcaktimeve që jep Kodi i Procedurës Penale. Pjesë e dëshmisë së Tafanit kanë qenë krimet e kryera nga grupi i Lajert Haxhiut pas vitit 2019. Deri në atë kohë ai ka qenë në burg. Ai është arrestuar në vitin 2014 për grabitjen e një kambisti në Lushnjë dhe është dënuar për këtë ngjarje. Pasi ka përfunduar dënimin në vitin 2019, i është bashkuar grupit të Lajert Haxhiut. Unë kam qenë në burg dhe nuk mund të flas se çfarë ka ndodhur në atë kohë. Nuk di detaje, por kur dole u afrova me Lajertin. Çdo gjë gjatë kësaj kohe ai e bënte me mikun e tij Orges Bilbilin. Më pas kur u arrestua Orges Bilbili dhe Anterio Kaloshi, isha edhe më afër tij. Filluam të punonin bashkë. E rrjedhimisht, duke qenë se nuk ishte pjesë e grupit të Haxhiut gjatë kësaj kohe, për shkak se ndodhi në qeli, Artan Tafani nuk ka pasur dieni as për organizimin e vrasjes së Besnik Hidës, ngjarje ndodhur më 1 tetor të vitit 2019. Kjo ngjarje u zbardh më 20 korrik të vitit 2023. Sipas policisë, autor të vrasjes të 49 vjeçarit dyshohet të jenë Lajert Haxhiu, Orges Bilbili dhe Ardian Ahmetaj. Policia e Fierit tha se tregtari i makinave Besnik Hida u ekzekutua teksa ishte duke pirë kafe në një lokal në lagjen Skënder Libohova, në qytetin e Lushnjës. Vrasësit kanë qenë me maska dhe përdorën një makinë, të cilën ja kishin grabitur një çifti në Tiranë. Hida ishte daja i Zamir Latifit, të riut që u vra më 11 tetor 2017 në masakrën e Lushnjës. Kushënjestër ishte Xhulio Shkurti, nipi i Aldo Barës. Përgjatë 3 viteve në vijim, 40 vjeçari vijonte të kërkonte drejtësi për nipin, por u eliminua edhe vetë. Dhe duket se kjo ishte arsyeja. Megjithatë, Artan Tafani kishte dieni për një tjetër vrasje që po organizohej.
Si pas ti, në maj të vitit 2023, Lart Haxhiu kishte vënë në shënjestër për të vrarë edhe Genci Hidën, vëllain e Besnik Hidës. Si pas Stafanit, vrasjen e ti do të kryente a i vetë bashkë me Kristi Bigjeku, me urdhër të Haxhiut. Por duke qënë si Lart Haxhiu u arrestua në Janin, u shtyë dhe plani për vrasjen e Genci Hidës. Ashtu si kurse Lart Haxhiu apo Orges Bilbili, edhe Artan Tafani është rritur me historik krimi në familje, edhe a i ishte rritur me iden e hakmarjes. Baba i ti, Bashkim Tafanit, i është vrarë parasysh në vitin 1997. Tafani ka qenë 13 vjeç, por nuk ka mundur kurrë të mësoj se kush ishte vrasës i tatë. Xhaxhai që e rriti, nuk i tregoj asgjë, me qëllim që ai të mos bëhej vrasës, edhe pse në fakt, ai u bë. Babai Tafanit, Bashkimi, ishte arrestuar në vitin 1988 e më pas u dënuar në vitin 1989 pasi plagosi një person në fshat. Në kohën që ndodhej duke kryer dënimin, në vitin 1994, gjatë një konflikti në burg, ai plagos një të dënuar. I plagosur ishte një i dënuar nga Elbasani. Në vitin 1997, kohë kur u hapën burgjet, Bashkim Tafani largohet nga burgu e ashtu si ai u largua edhe personin që kishte plagosur. Në verën e ati viti, Bashkim Tafani vritet në sytë të birit, Marius Tafanit, si hakmarje për plagosjen që kishte bërë në burg. Artan Tafani sot është 39 vjeç dhe ka një të shkuar të errët. Është një ish i dënuar dhe tashmë i arrestuar si vrasës, ashtu sikur se e ka pranuar vetë të jetë. Deri në këtë fazë të hetimit, thënjet e tij janë në fazën e provimit të saktësisë. Megjithatë, duket se ai nuk po gënjen, të paktën për ato krime që ai ka pasur dieni. Por më shumë se dyshimi nëse Artan Tafani po thot vërtetën apo jo, duket se nga rrëfimi i tij është ngritur një dyshim akoma më i madh. Krimi po bëhet më i egër apo drejtësia ka nisur të funksionojë? Kur një grup kriminal shënjestron njerëzit e drejtësisë, është një tregues që dëshmon jo vetëm egërsinë e krimit, por edhe se prokurorët janë në rrugën e duhur për ta luftuar. Kjo ndodhi në Italinë e viteve 90. Dy prokurorët e antimafias, Giovanni Falcone dhe Paolo Borsellino, u vran nga mafia siciliane atëherë kur lufta për goditjen e saj ishte bërë më ashpër se kur. E duket se ajo ka nisur të ndodhë edhe në Shqipëri. Kur krimi nis të goditet nga drejtësia, fillon planet për tu hakmarrë. Kësaj herë dështuan për arsye që nuk dihen. Le të shpresojmë që planet të tilla në vazhdim jo vetëm të dështojnë, por edhe të parandalohen.